Një magnet, cilësinë e tij kryesore ka që të tërheqë ato që i quajtë më parë materiale magnetik. Por sa larkë duhet të jenë këto materiale që të tërheqen prej magnetit? Po krijojmë një qarkë rrotull magnetit dhe po themi që ky magnet e ka aftësinë që të tërheqë trupa që gjenden brenda këtij qarku. Pra në këtë rast, materialet magnetike që gjenden në këtë pozicion nuk do të tërheqeshin nga magneti. Në qovë se qarku do zmadhoj, do shikonim që materialet magnetike janë brenda hapsirës së këti qarku dhe do të thoshim që ato do të rriqeshin nga magneti. Pra, në fund të fundit duhet kemi një parafyturim të tilë që magneti ka një hapsirë të caktuar për të zbatuar cilësit e ti. Këtë hapsirë do të quajmë fush magnetike. Pra, është zona ku magneti vepron ndaj materialeve magnetik. Por që të marrim një parafytyrim më të mirë rreth këtij koncepti, pra rreth fushës magnetike, le të bëjmë një eksperiment. Rrotull magnetit ton të hedhim tallash ekuri, pluhur ekuri, pra, dhe të shikojmë se si do të veprojë magneti ndaj pluhurit të ekurit dhe çfarë do të na krijohet. Eksperimenti tregon se pluri i ekurit merr një formë të përcaktuar pikërisht nga magneti ose më saktë nga fusha magnetike. Pra në disa zona pluri i ekurit është më i dendur, në zona të tjera është më i rrallë dhe pikërisht ky imazh na jep një parafytyrim për fushën magnetike, të cilën do ta shikojmë edhe në situata të tjera. Pra këtu kemi një rast kur dy magnet janë vendosur përballë njëri tjetrit, duke vendosur polet e kundërta, pra sud dhe nord, dhe shikojmë që zona midis dy magneteve është me një dendësi më të madhe të plurit e të hekurit sesa zonat e tjera. Një rast tjetër është kur magnetët janë vendosur me të njëjtin pol. Shikojmë që midis dy poleve të magneteve kemi një hapësirë tek e cila nuk gjendet pluri i hekurit dhe ndodh pikërisht fenomeni që fushat magnetike të dy magneteve eliminojnë njëra tjetrën dhe prandaj kjo është shkaku që këtu nuk kemi plur hekuri midis dy magneteve. Kemi dhe një magnet në formë patkoi i cili e ka bërë plurin e hekurit të vendoset në një formë karakteristike të dallueshme nga të parat, pra dhe këtu ne mund të marrim një parafytyrim për fushën magnetike të këtij magneti. Pra, duhet të themi që fusha magnetike nuk perceptohet nga shqisat tona, pra ne nuk e shikojmë, nuk e nuhatim, nuk e shijojmë ekzistencën e fushës magnetike, po pikërisht vendosja e materialeve magnetik dhe pozicionimi tyre na jep një parafytyrim për ekzistencën e fushës magnetike. Me eksperiment provohet që fusha magnetike shfaqet dhe në boshllëk. Pra nuk është e nevojshme prania e ndonjë lënde materiale për të ekzistuar fusha magnetike. Le të bëjmë një eksperiment tjetër. Tek magneti tonë që kemi vënë pluhur ekuri, vendosim dhe disa busulla. Busullat janë objekte që na orientojnë në lidhje me pozicionin gjeografik, por elementi kryesor i tyre është gjilpera. Gjilpera është një material i magnetizuar dhe të vendosura në këto pozicione, do të shikojmë, le ta zmadhojmë pak figurën, pra do të shikojmë në këtë figurë tashmë të zmadhuar që pozicioni i gjilperës nuk është i njëjtë në varësi të pozicioni që ka busulla në fushën magnetike dhe gjilpera ka ndryshuar pozicionin e saj. Pra, është e rëndësishme ta theksojmë këtë fakt që gjilpera e busullës pozicionohet në mënyra të ndryshme në varësi të fushës magnetike. Këtu e kemi paraqitur dhe me një skemë për të bërë pak më e dukshme, pra pozicionimi i gjilperës kushtëzohet nga një cilësi e magnetëve, që nordi do tërheq polin sud të gjilperave magnetike
dhe poli sud i magnetit do të rreqë polin nord të gjilperave magnetike që gjenden tek busulla jonë. Të gjitha këto çfarë tham në lidhje me fushën magnetike apo në lidhje me pozicionin që merr gjilpëra e busullës, mund t'i bashkojmë duke krijuar një koncept që na lejon të studiojmë më mirë fushën magnetike, që lidhet me atë që quhen vijat e forcës. Pra, siç e shikoni në të dy figurat tonë, kemi paraqitur disa vija që dalin nga një poli magneti dhe hyn në polin tjetër, të cilat i quajmë vijat të forcës. Dhe këto na japin një parafytyrim për fushën magnetike, një parafytyrim skematik për fushën magnetike, nëpërmjet dy detajeve. Dendësisë së tyre, pra sa më dendur, sa më të dendura të jenë këto vija të forcës, aq më e madhe, aq më e fuqishme është fusha magnetike. Pra si që shikohet densia me madhe e vijave të forcës arrijet në polin, në polet e magnetit, polin nord dhe polin sud, gjë që u pa dhe në tallashe i ekurit, ishte i përqendruar më shumë në këto skaje të magnetit. Dhe një cilësi tjetër që lidhet me pozicionimin e gjilpërës magnetike të busullës, është që këto vija force ne i pozicionojmë të tila që ato dalin nga polin nord dhe hyjnë në polin sud të magnetit. Pra kanë një drejtim të përcaktuar. Këto janë elementet të një skice që ne në ushtrimet të ndryshme na japin mundësit të kemi një parafytyrim më të mirë për fushën magnetike. Le të ndalemi edhe në një çështje të fundit. Busulla dhe fusha magnetike e tokës. Busulla është një instrument nga njeriu për të orientuar në udhëtimet e tij. Pra për të gjetur veriun, jugun, lindjen na perëndimin. Po ku bazohet cilësia e busullës? Aktiviteti i busullës i këtij instrumenti të dobishëm lidhet me faktin që planeti Tokës sillet si një magnet. Arsyeja lidhet me përqendrimin në bërthamën e Tokës të metaleve si që janë hekuri dhe me lëvizjen e këtyre metaleve në formën e lavës në të gjithë planetin. Por duhet të kuptojmë diçka, që në qoftë se do ta konceptojmë planetin tonë si një magnet të madh, duhet të bëjmë një dallim midis koncepteve gjeografike dhe koncepteve të poleve të magnetit. Pra, gjeografikisht ne kemi polin e veriut dhe polin e jugut, ka ana gjeografike. Por në qoftë se do ta shikojmë planetin si një magnet, atëherë polet e këtij magneti sud dhe nord do qëndrojnë në pozicionet e kundërta, pra sudi do të ishte pjesa e polit veriut, gjeografike do me thënë, dhe nordi magnetit do ishte tek drejtimi i polit të jugut, gjithmonë konceptin gjeografik. Atëherë çfarë ndodh? Kjo fush, ky magnet pra krijon fushën magnetike, dhe në pozicionimin e busullës, supozojmë se po e vendosim diku në hemisferën e veriut, atëherë drejt polit sud të magnetit do drejtoheshe poli nord i magnetit të gjilpërës magnetike. Dhe në fund të fundit, ky drejtim do të na përcaktonte polin e veriut në konceptin gjeografik. Pra, në qoftë se do ta përmbledhim, funksionimi i busullës në fushën magnetike të tokës lidhet me faktin që toka sillet si një magnet i madh dhe busulla përmban një gjelper të magnetizuar që në fund të fundit është kjo gjelper magnetizuar që vepron me magnetin e madh që përfaqëson planetin dhe mban një pozicion të caktuar i cili na bën ne të orientohemi në problemet e ndryshme që kemi.